Në zgjedet lokale në komunat me shumit shqiptare, Lëvizja Besa do të dal me kandidatet e saj, por prap se prap do të ketë bashkëpunim me partit partnere në qeveri. Në këtë përfundim dilet pas takimit të sotëm që patën kreju lësë dëmës Zoran Zaev dhe a i Besës Bilal Kasami. Zaev për meserjetit social Facebook tregoj për bashkëpunimin me Besën në zgjedjet e ardhshme lokale. Me kryetarin Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, u pajtuam që partneritetin e koalicionin ton do të vazhdoj të zhvillohet edhe në zgjedit e arshme lokale, për të cilat si pa specifikave të komunave të ndryshme, i kërkojmë dhe përcaktojmë kandidatat më të mirë të cilat do të japin rezultatin më të mirë për popullin po kreju besës është më specifik në sëqarimin e ti për bashkëpunimin që do të ke në zdjetet lokale. Kasami tregon se do të ke në kandidatet e tyre në komunat Shqiptare, por kërkon bashkëpunim reciprok duke respektuar pavarësi në gjdo partije. Në takimin me kryetarin Zoran Zaev, Riv konfirmua me dhe më njëherë vazhdimin e koalicionit Besa LSDM në nivel të qëndëror, dërka që të specifikave të ndryshme Levizia Besa në zgjedit lokale, do të garoj e vetme në komunat me shumis të shqiptare. U dhe që bashkëpunimi në dërmjet partive të koalicionit të jetë në mënyrë reciproke, duke respektuar më vetesin e gjdo subjektin, ndërsa mbetimi të bindur se koalicionit i kryonë sovrani me votën e ti. Në zgjithet lokalet të, të tëtorit, Zaev ka zgjatur dorën e bashkëpunimit edhe me kreu në bëdëi Sali Ahmeti, si dhe me atët të pëdëshës me ndu thaci. Pavarësisht kësaj, tash më është parela imruar se në rrethin e partë të zgjedjeve në disa komunat të gjithë partneret do të kenë kandidatet e tyre. Rast konkret është komuna e të tovës.